Merhaba. Bildiğiniz üzere geçen yıllardan edindiğimiz istatistiklerden dolayı ve Ashtu siç e dimleme sa kemi mësuar nga të dhënat statistike të viteve të kaluara, Turqia ka hedhur një hap shumë të rëndësishëm në çështjen e ndihmës humanitare ndërkombëtare. Madje, sipas numrit të popullsisë, u shpall si shteti më bujar i botës. Ç'mund të na thoni në lidhje me këtë temë? Malik Bey, öncelikle beni programınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizinle bu vesileyle bu röportajı gerçekleştirmekten büyük bir memnuniyet duydum. Tabii... Nderuar Malik, së pari ju falenderoj shumë që më përfshit në programin tuaj dhe ndjej kënaqësi të madhe që po realizoj këtë intervistë lidhur me këtë rast. Sigurisht që mund të them se sot politika si për Mars edhe politika e jashtme humanitare është një ndërkëmbët më të rëndësishme të politikës sonde e jashtme. Në planin e pasëm historik të kësaj duhet të shohim pikdaljet sociologjike të kësaj. Biz Türk milleti olarak biliyorsunuz, bizim medeniyetimizde, bizim ne, si popull turk në qytetërimin, traditën dhe zakonet tona kemi një qasje që gjithmonë merr në fokusim njeriu, dhënien e ndihmës ndaj njeriu, një qasje që e konsideron të shenjtë atë. Kutsal sayan bir anlayışımız var, bir hayat felsefemiz var. Bu bizim medeniyetimizin, Türk milletinin, Türk medeniyetinin vazgeçilmez bir unsurudur. Ne kemi një filozofi jetese. Ky është elementi i pazëvendësueshëm i qytetërimit ton, qytetërimit turk. Në kalimin nga principata në perandori, këshilla më e rëndësishme që shej e Debaliu i ka dhënë Osman Beut është kjo: o bir, jetëson njeriu që të jetojë shteti. Si rrjedhoi, kjo është një trashëgimi kulturor dhe sociologjik që vjen tek ne nga të parë dhe gjyshërit tan. Dolayısıyla bu bizim ta atalarımızdan, ceddimizden günümüze gelen bir kültürel, sosyolojik mirastır, bir felsefedir. Bunun örnekleri de var. Baktığınız zaman... Kemi edhe shembuj të kësaj. Për shembull, kur në periudhën e perandorisë osmane rreth 500 vite e brendë varatisë nga mizuria e inkuizicionit në Spanjë, Turqia, domethënë perandoria osmane, ka hapur deri në fund portat e saj dhe shumë njerëz që kanë dashur të shpëtojnë nga inkuizicioni janë strehuar në Turqi, në Anadol. Ve pek çok o Engizisyon'un mezaliminden kurtulmak isteyen Yahudiler Türkiye'ye, Anadolu'ya sığınmışlardır. Keza 19. yüzyılın ortalarında İngiltere ve İrlanda'da yaşanan çok ciddi bir kıtlık sorunu var. 1 milyona aşkın insanın bu ashtu në mes të shekullit 19 në Angli dhe në Irlandë përjetuan një problem seriozie. İrlanda'ya 3 kalyon dolusu. Bëhet fjalë për një periudhë të cilën gati 1 milion njerëz po humbin jetën. Në këtë periudhë perandoria osmane dërgoi 3 anije me ushqime në Irlandë dhe madje qyteti i portit në të cilin u sollën këta ndihma, si shprehi e falënderimeve për këtë kujtim, kishin shtuar hanën dhe yllin e embleme e qytetit. Keza imparatorluktan cumhuriyete geçtiğimiz dönemde de Türkiye devlet olarak, millet olarak bu hasletini yitirmemiş. Njëkohësisht, edhe në një kohë kur kaluam nga perëndoria në Republikë, Turqia nuk e ka humbur këtë ndjeshmëri si shtet dhe si popull. Për shembull, në periudhën e Holokaustit gjatë periudhës së luftës së dytë botërore, përsëri Turqia ka hapur portat ndaj mjaft hebrejve që kanë dashur të arratisen dhe të shpëtojnë nga mizeria e nazistëve. I ka punësuar në institucionet e saj, i u ka ngarkuar detyra atyre. Në atë kohë, diplomatët turqë që ushtronin detyrën e Europës për të shpëtuar këto qytetar hebrej nga mizeria e nazistëve kanë shprehur një luftë dhe përpjekje mjaft serioze bashkë me familjet e tyre. Çok ciddi savaşlar ve çok ciddi mücadeleler vermişlerdir. Yani söylemek istediğim Türkiye aslında geçmişten günümüze Turqia në fakt nga e shkuara në ditët e sotme pa bërë dallim gjuhë, feje, race dhe gjinie, detyrën e ndihmesës ndaj njeriu dhe të lartësimit të tij gjë e cila gjendet në themelet e saj, edhe sot e ka sjellë në njërin prej elementeve më të rëndësishëm të politikës së saj të jashtme. Bugün de dış politikasının ana unsurlarından birisi haline getirmiştir. Bugün eğer bakacak olursak istatistiki olarak
Sizin de söylediğiniz gibi. Sot ashtu siç thot edhe ju ndihma as zhvillimi që ka treguar Turqia në vitin 2017 ka arritur në vlerën e 8 miliard 142 milion dollar, vetëm 7.2 miliard të kësaj ndihme është harxhuar për ndihmë humanitare. Yapmış olduğu kalkınma yardımları 8 milyar 142 milyon dolar. Sirje loj sot, ashtu si që tekstualet e ju, si pas raportet e programit global të publikuar në vitin 2017, 7.2 milyar doları insani yardımlar amaçlı yapılmış olan, harcanmış olan miktar. Dolayısıyla bu bugün Türkiye'yi Turqia sot ka arritur në vendin e parë në radhë duke kaluar edhe SBA. Pra, ditët e sotme Turqia në mesatarën vjetore ofron ndihmë humanitare në vlerën 7 miliard dollar. Önüne geçirerek birinci sıraya getirmiştir. Yani bugün Türkiye yıllık ortalamada 7 milyar dolarlık insani yardım yapmaktadır. Ve dediğiniz gibi de gayri safi milli hasılasına göre yapıldığı bu oran kıyaslandığında ashtu siç e thatë edhe ju, sipas të ardhurë për frymë Turqia momentalisht ka marr titullin shteti më bujar. Tabii bizim yani insani yardımlarımız bugün insani diplomasi alanında megjithse këta ndihma kanë mundësuar që shteti ynë të jetë një shtet që vjen në plan të parë në fushën e diplomacisë humanitare. Ndihma jo nuk përfshin vetëm përballimin e nevojave ushqimore ose nevojave të përditshme. Bugün Türkiye tikasıyla Kızılay'ı Turqia vazhdon veprimtarit e saj mbështesë ndaj qeverive dhe organizatave civile të një gjeografie të gjerë në katër anët e botës me agjensinë TIKA, gjysmë me hënën e Kuqe dhe Afadin, duke nisur nga Ekuadori në Mozambik, nga Myanmar në Palestinë, nga Palestina në Maqedoni dhe Shqipëri në fushën e shëndetit, arsimit dhe infrastrukturës. Türkiye sağlık, eğitim, altyapı, tüm bu alanlarda, bu ülkelerde, bu ülkelerin yönetimlerini, hükümetlerini ve sivil toplum kuruluşlarını destekleyici faaliyetlerini sürdürmektedir. Mesela bakınız bugün... Shikoni krizën e Sirisë në lindjen e mesme. Çështja e migrimit e startuar bashkë me krizën e Sirisë është cilësuar nga sekretari i Kombeve të Bashkuara si kriza më serioze humanitare që është lufta e dytë botërore. 100 yılımızın en büyük felaketi değil. Olarak nitelendiriyor. Bu Suriye kriziyle tetiklenmiş olan göç meselesini, mülteci meselesini. Turqia që në fillim ka zbatuar politikën e portës të hapur ndaj kësaj krize dhe ka hapur deri në fund porta ndaj vëllezërve tanë Sirian dhe do të vazhdojë të mbajë hapur. Savaştan kaçmak isteyen Suriyeli kardeşlerimize kapılarını ardına kadar açmıştır. Ve açmaya da devam edecektir. Bugün şu an Türkiye 3,5 milyonu aşkın Suriyeli kardeşimiz. Sot Turqia mikpret 3.5 milyon Sirian në shtetin e saj. Ofron mbrojtje të përkohshme ndaj tyre. Një pjesë e këtyre 3.5 milyon Sirianëve qëndron në 21 qendra trehimi të ndërtuara brenda Turqisë. Numri i këtyre Sirianëve që qëndrojnë në këto qendra trehimi janë 250 mijë njerëz. Padyshim se ky ka një aspekt financiar për ne. Suriyelilerin sayısı yaklaşık 230 bine yaklaşmaktadır. Tabii bunun bizler için bir mali boyutu var. Türkiye bugüne kadar bu Suriyeli mültecilerin yaşamsal Turqia deri më sot ka harxhuar 33 miliard dollar për përballimin e nevojave jetësore të emigrantëve sirianë që të përshtaten me shoqërinë në të cilën gjenden në çdo aspekt. Bugüne kadar 33 milyar Amerikan doları para harcamıştır. Ve maalesef uluslararası toplumun bugüne kadar bu ihtiyaçların karşılanması ve mültecilere yardım konusundaki patkesisht përpjekjet e shoqërisë ndërkombëtare për përballimin e këtyre nevojave dhe për ndihmën ndaj emigrantëve kanë mbetur më së të pamjaftueshme. Vlera që shoqëria ndërkombëtare deri më sot ka përcjellë ndaj Turqisë dhe mbi institucione dhe organizata të ndryshme është 600 milion dollar amerikan. Avrupa Birliği ile yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde Avrupa Birliği'nin bugüne kadar Suriyeli mültecilere proje karşılığında në kuadër të marrëveshjeve që kemi arritur deri më sot me Shtetet e Bashkuara bëhet fjalë për vlerën 3+,
3 miliard dollar. Vlerë kjo në të cilën Shtetet e Bashkuara kanë premtuar se do të japin në këmbim të projekteve në lidhje me emigrantët sirianë. Sipas statistikave tona deri më sot Shtetet e Bashkuara kanë transferuar drejt Turqisë vetëm 1.9 miliard dollar. Çok önemli bir uluslararası meseleyi. Si rrjelloi Turqia një çështje shumë të rëndësishme ndërkombëtare, një vështirësi shumë të madhe, një vështirësi njerëzore e ka marrë përsipër krejt e vetme. Tabii ki Türkiye'nin bu anlamdaki çabaları uluslararası toplum tarafından takdirle karşılanmaktadır. Ama günün sonunda bu yükün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından yüzyılımızın en büyük felaketi olarak natyrisht përpjekjet e Turqisë në këtë aspekt përgëzohen dhe vlerësohen më së miri nga shoqëria ndërkombëtare. Mirë po fakti që në fund të ditës kjo peshë, e cila sekretari i Kombeve të Bashkuara, e cilëson si fatkesin më të madhe që nga lufta e dytë botërore të ngarkohet vetëm dhe vetëm me supët e Turqisë, është një situatë që krijon shqetësim mbi ndërgjegjet. Shumë të belirtmeden geçemeyeceğim. Her türlü zorluğa rağmen biz Türk halkının özelliklerini yansıtan ve dış politikamızın özünde olan bu girişimci ve pasi insani problem këta, nuk do të doja të kaloja pa thënë edhe se pavarësisht çdo vështirësie në politikën tonë të jashtme, do të vijojmë këtë qasje si për marsë dhe humanitare që pasion veçoritë të popullit turk dhe që gjendet në thelb të kësaj politike. Jemi të vendosur në vijimsinë e qasjes sonë që merr në fokus njeriu në qasjen tonë të ndërgjegjësore dhe parimore. Ben bu Türkiye'nin girişimci ve insani dış politikası uygulamaları kapsamında birazcık da Arnavutluk özeline değinmek istiyorum. Oraya varmadan ben bir şey sormak istiyorum. Buyurun. Bildiğiniz üzere uluslararası özellikle Batı gazeteciler camiası ve Arnavutluk'taki bir kesim gazeteciler ashtu siç e dini, disa gazetarë ndërkombëtar dhe në veçantë qarqet e gazetarëve perëndimorë dhe një pjesë e gazetarëve në Shqipëri thonë se Turqia po shtin në dorë përsëri Ballkanin dhe cintoi investime që Turqia ka realizuar në Ballkan. Këtë e shprehin si një pushtim. Në realitet, çfarë veprimtarie ushtron Turqia në Ballkan dhe në veçantë në Shqipëri? Peki. Yani tabii şöyle bir şey var. Yani bir kere Balkanlar coğrafyası, Balkanlar bölgesi Türkiye'nin dış politikası açısından çok özel bir yere sahip. Özel bir öneme sahip. Neden? Bunun birkaç sebebi var. Bir kere bugünkü Türkiye nüfusuna baktığınız zaman 81 milyon duhet të themi se ka diçka të tillë. Së pari gjeografia e Ballkanit, rajoni i Ballkanit zotëron një vend të veçantë në aspekt të politikës së jashtme të Turqisë. Një rëndësi të veçantë. Pse? Kjo ka disa arsye. Mbi të gjitha, kur të shihni popullsinë e Turqisë, pra në Turqinë 81 milion banorëve, 20% e kësaj popullsie është me origjinë nga Ballkani. Kështu që bëhet fjalë për një bashkësi njerëzish të cilët kanë lëshuar rrënjët këtu para dy shekujsh, para një shekulli ose tre shekujsh, por që më pas janë vendosur në Turqi dhe që e vazhdojnë jetën në Turqi. Si rrjelloi, Turqia ka një lidhje njerëzore dhe të drejtë për drejtë me Ballkanin. Natyrisht kjo lidhje njerëzore sjell në vetvete edhe gjeografinë e zemrës. Lidhjen e zemrës. Gönül coğrafyasını, gönül bağını da beraberinde getiriyor. Onun ötesinde Balkanlar dediğimiz bölge aslında Türkiye'nin për te kësaj rajoni që e emërtojmë si rajoni i Ballkanit në thelb është pika e kalimit nga e cila Turqia arrin në kufit e Europës në aspektin fizik dhe rajoni në të cilin sot Turqia ushtron në formën më të theksuar veprimtarinë e saj ekonomike dhe tregtare është rajoni i Europës. Avrupa bölgesidir. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin oluşturduğu bölgedir. Ve Türkiye'nin bu özellikle ticari është rajoni që e formojnë shtetet dhe që shtetet anëtare të Europës dhe Turqia në veçantë pjesën më të madhe të këtyre marrëdhënieve tregtare e realizojnë mbi rrugën tokësore të Ballkanit. Domethënë, veprimtaria e import-eksportit realizohet mbi rajonin e Ballkanit. Türkiye'nin dış politikası ve ekonomik ve ticari çıkarları bakımından.
Si rrjedhoi në aspektet e politikës së jashtme dhe të interesave ekonomike të Turqisë para se gjitha stabiliteti dhe mirëqenia në Ballkan është thelbësore. Sidoqoftë, në çdo takim në rastin e vizitës zyrtare që realizoi nderuar ministri i jashtëm Mevlüt Çavuşoğlu në Shqipëri para dy javësh, po ashtu edhe në konferencën që dha në Universitetin e New Yorkut, në deklaratat para medjave në takimet zyrtare është theksuar ky kriter. New York Üniversitesi'nde vermiş olduğu konferansında, basına yapmış olduğu açıklamalarda ve resmi görüşmelerin hepsinde bu hususun altını çizmiştir. Yani Balkanlarda Türkiye açısından en önemli olan unsur, elementi më rëndësishëm i Ballkanit në aspektet e Turqisë është stabiliteti dhe mirëqenia e Ballkanit. Bizim için. Dolayısıyla si rrjedhoi edhe unë ashtu si do ta kujtoni para disa ditësh me rast të 29 tetorit në fjalimin që mbajta me këtë rast e kam theksuar këtë. Po ashtu edhe në intervista që kam dhënë, edhe në shkrimet që kam shkruar. Turqia nuk ka synime të fsheta në lidhje me Ballkanin. Gjithashtu nuk ka synime të fsheta edhe në lidhje me Shqipërinë. Türkiye'nin Balkanlara yönelik gizli bir gündemi yoktur. Bunun üzerinde Arnavutluğa yönelik de bir gizli gündemi yoktur. Fakat günümüzde maalesef mirë po, në ditët e sotme, fatkesisht ka disa qarqe që është qetësuar nga politikat aktive dhe largpamëse të Turqisë në Ballkan dhe ne jemi më së të vetëdijshëm të ekzistencës së këtyre. I dim ata. Ve bu çevreler, bunun biz gayet iyi farkındayız, biliyoruz. Türkiye'nin aslında bu yapıcı ushtrohet një propagandë e errët gjithëpërfshirëse dhe sistemike në shprehjen e tregimit të kësaj politike konstruktive dhe pozitive të Turqisë si një politikë që prish lojë dhe që shtyn drejt mungesës së stabilitetit. Ne e dim këtë, jemi në dijenin të kësaj. Kapsamlı, sistemik, kara propaganda yürütülüyor. Biz bunun farkındayız, bunu biliyoruz. Ama hani bir laf vardır ya, por si që dini ka një fjalë, ata që kemi bërë deri më sot do të jenë garancia e të ardhmes. Ne nuk i marrim shumë në konsiderat këta dhe e dim shumë mirë se njerëzit që jetojnë në gjeografi e përgjithshme të Ballkanit përgëzojnë dhe vlerësojnë mendimin e mirë dhe politikës konstruktive të Turqisë në rajonin e Ballkanit. İyi niyetini, yapıcı siyasetini takdir ediyorlar. Bugün sokağa çıktığınız zaman sot kur të dilin në rrugë në Bosnë, në Kroaci, në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri, unë personalisht si ambasador i Turqisë jam dëshmitar i kësaj. Kur të dilin në rrugë të gjithë shprehin lëvdata ndaj presidentit ton Recep Tayyip Erdogan, e quajnë si lider i madh. Nuk është e mundur që këtë të arrijë çdo lider në këtë gjeografi. Si rrjedhoi, ne nuk është se ju kushtojmë shumë rëndësi këtyre gjërave. Ne nuk ju kushtojmë shumë rëndësi këtyre propagandave, këtyre shpifjeve, pasi ashtu si thuhet pasqyra e njeriu është puna, nuk shihet fjala e tij. Dolayısıyla biz bu şeylere çok da aldırış etmiyoruz açıkçası. Bu kara propagandalara, bu iftiralara. Çünkü hani bir laf da vardır ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diye. Biz ne do të vazhdojmë të vijimsojmë këtu veprimtarit tona me politikën tonë të jashtme të fokusuar në sipërmarrje dhe tek njeriu. Ne që në datën kur është rrëzuar Bashkimi Sovjetik pa bërë asnjë dallim mes regjimeve demokratike dhe qeverive e shteteve që kanë përvetësuar ekonominë e tregut, kemi luajtur rol prehistor në integrimin e institucioneve B me institucionet e Evropës Atlantike. Ballkan coğrafyasında tekrar demokrasiye geçen, piyasa ekonomisini benimsemiş olan bütün demokratik rejimlerin ve hükümetlerin, ülkelerin hiçbir ayrım gözetmeksizin Batı kurumlarıyla, Avrupa Atlantik kurumlarıyla entegrasyonunda öncü rol oynadık. Bütün bu Balkan ülkelerinin NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne üye nxitëm të gjithë këta shtete ballkanike që të jenë antare të NATO-s dhe të BE-s. Në çdo platformë ndërkombëtare në aspektin politik treguam rolin mbrojtës të qenit të këtyre shteteve antare të NATO-s dhe të BE-s. As sot nuk kemi hequr dorë nga kjo politikë, si rrjedhoi, sot Turqia mundohet ta mbajë në kontroll Ballkanin në këtë mënyrë. Apo thonë se Turqia ka një synim të fshehtë në lidhje me Ballkanin. Balkanları işte şu veya bu şekilde tahkim altına almaya çalışıyor. Efendime söyleyeyim, Türkiye Balkanlarda gizli bir gündem peşinde koşuyor falan. Bunlar açıkçası ayağı yere basmayan
Këta janë shpjegje që nuk kanë asnjë lloj baze. Për të thënë hapdazin, ne nuk ju kushtojmë as pak rëndësi këtyre. Tani, nëse me lejoni, unë në këtë kuadër dua të citoj ata që kemi realizuar në Shqipëri. Shumë e izin verirseniz. Ben bu çerçevede Arnavutluk üzerinde yaptıklarımsa... Për shembull, në lidhje me atë që sapo përmendit ju, kjo edhe mua më tërheqë për një gjatë gjithë periudhës së fundit. Për shembull, në disa lajme që dalin në media, Turqia me një drejtim islamik duke nisur kryesisht në Shqipëri ndërton disa xhami për ne në të gjithë Ballkanin. Turqia islamcı bir şeyle, rotayla, efendime söyleyeyim, Arnavutluk başta olmak üzere bütün işte burada sadece camiler inşa ediyor falan. Ka një fjalë të kësaj natyre. Ne i njohim mjaft mirë çarqin që i nxjerrin këto fjalë dhe që ju shërbejnë natyrën. Këto janë feto dhe persona të lidhur me feto. Ne nuk kemi asnjë dyshim për këtë. Tani ka diçka të tillë. Ka gënjeshtra të tilla si. Turqia ndërton vetëm xhami këtu, por jo në fakt. Nuk ekziston diçka të tillë. Şimdi böyle bir şey var. Böyle bir tezvirat var. Türkiye burada sadece cami yok. Ja t'ju tregoj atë që bëjmë ne këtu. Turqia në fushën e shëndetit, arsimit, turizmit dhe infrastrukturës në të gjithë këta sektor ushtron veprimtarinë në mënyrë që të shtohet në shënjë e vëllezërve tanë shqiptar dhe popullit shqiptar. Eğitim, turizm, altyapı. Bu sektörlerin hepsinde Arnavut kardeşlerimizin ve Arnavut halkının refahının artması için faaliyette bulunuyor Türkiye. Bakın bugün her yıl iki ülkenin sağlık bakanlıkları arasındaki anlaşmalar çerçevesinde mes dy shteteve ne kuron njëshin vëllezërit tanë Turqi pa asnjë pagesë dhe në shtesë të këtyre nëse ka raste të jashtëzakonshme në çështjen e shëndetit për kujdesemi edhe për këtë kontingjent. Bëjmë të pamundur që të kurohen në Turqi. Pasi unë nisa të tyre këtu kam realizuar shumë rësi. Sollëm doktorët special nga Turqia. Vakalar olursa o kontingjente de bakmıyoruz. Türkiye'de tedavi edilmesi için her türlü çabayı gösteriyoruz. Bakın ben burada göreve başladıktan sonra çok yakın iki örnek vereyim. Türkiye'den uzman doktorlarımızı getirdik. Burada 200 tane doktora ve hemşireye geçtiğimiz Nisan ayında acil tıp eğitimi verdik. Muaj në shkuar të prillit i ullam trajnimin e mjekësisë së urgjencës dhe 200 doktorëve dhe infermierëve. Përsëri një delegacion në kryesinë e zëvendës ministrit të shëndetit u solli këtu një maune e madhe. Për një javë me radhë në sheshin Skënderbeg realizuam skanimin e grave shqiptare në lidhje me kancerin. E shpalli zëvendës ministri i shëndetësisë. Nuk e dëshiroj as pak për zotin e ruajt, nëse shfaqet një situatë sëmundje, nëse shfaqet një situatë negative shteti ynë ka marrë përsipër kurimin e vëllezërve tanë. Biz bu kardeşlerimizin tedavilerini ülkemizde masrafları bize ait olmak üzere üstleneceğiz dedi. Onun ötesinde çok yakın zamanda eşim burada bir onkoloji hastanesi var. Bu onkoloji hastanesinde tedavi görmekte olan anonim. Për tek sa në një kohë shumë të afërt bashkëshortja ime vizitoi fëmijën që kurohej në spitalin e onkologjisë dhe tani bashkë me bashkëshorten e ministrit të jashtëm mund të afrohemi më shumë pranë tyre, po hetojmë se si mund të ndihmojmë më shumë ata. Se si ndoshta mund të realizojmë kurimet më të vështira mes tyre në Turqi. Ne daha ağır olan vakalar varsa bunların Türkiye'de tedavilerini nasıl sağlayalım? Bunları araştırıyoruz. Eğitime bakacak olursak şu aşamada her yıl Türkiye'de ortalama 200 Arnavut kardeşimiz, Arnavut öğrencisi. Mesela şu ayım Ersin'i yine kadar etabı, 400 vëllezër shqiptar student marrin Ersin Üniversitetar në kuadrë të bursave shtetërore që ofron institucioni i arsimit të lartë dhe kryesia e turqeve ja shtetit. Türkiye'de eğitim görüyorlar. Üniversite eğitimi alıyorlar. Bugüne kadar sayıları binleri aşan Arnavut kardeşimiz Türkiye'deki üniversitelerden mezun oldular. Deri më sot, më shumë se 1000 vëllezër dhe motra shqiptar janë diplomuar nga Universiteti i Turqisë. Arnavut öğrenciler var Türkiye'de. Bunun dışında Arnavutluğun ka edhe studentë që vazhdojnë programin e masteri dhe doktoraturës në Turqi. Përveç kësaj, ofrojmë trajnime në kuadër të marrëveshjes mes dy shteteve, mes policive dhe rreshtereve të rinj në aspektin e sigurisë. Burada keza Yunus Emre enstitülerimiz aracılığıyla këtu po ashtu ushtrojmë programet certifikimi mbi kurset profesionale që kemi hapur me anë institutit Yunus Emre, ofrojmë mundësin që të rinë dhe gratë shqiptare të punësohen dhe të sigurojnë të ardhurat. Sertifika programları uyguluyoruz. Onun ötesinde
Türkçe eğitimleri veriyoruz. Şimdi bu Türkçe eğitimleri çok önemli. Neden biliyor musunuz? Përtejkës saj ofrojmë mësimet e gjuhës turke. Tani, mësimi i gjuhës turke është shumë i rëndësishëm. E dini pse? Në gjithë Shqipërinë ne kemi 400 kompani dhe siç e dini një pjesë e këtyre janë kompani të mëdha. Si rrjedhoi arsimi i gjuhës turke dhe fakti që të dinë turqisht përbën një avantazh shumë të rëndësishëm që vëllezërit e tjerë shqiptar të mund të gjejnë punë në kompani turke dhe natyrisht siç e dini persona që punësojnë në kompani turke marrin paga më të larta se sa kushtet ekonomike në Shqipëri. Türk firmalarında, Türk şirketlerinde iş bulabilmeleri açısından önemli bir avantaj teşkil ediyor. Ve tabiatıyla biliyorsunuz ki Türk firmalarında bugün istihdam edilen kişiler sot, sipas të dhënave që gjenë në tek me numri personave që janë punësuar nga kompani turke është afërsisht 15,000. Nëse llogarisni se një familje përbëhet mesatarisht prej 4 personave, në fakt sot afërsisht 60,000 vëllezër shqiptar jetesën e sigurojnë nga kompani turke. Kjo është shumë e rëndësishme. Kishilerin sayısı 15,000'e yaklaşmakta. Bunu ortalama bir ailenin 4 kişi olduğunu hesap edecek olursanız, bugün aslında 60,000 Arnavut kardeşimiz Türk firmaları üzerinden geçimini temin ediyor, ailesinin gelirini temin ediyor. Bu çok önemli bir şey. Keza biliyorsunuz şimdi Marif Vakfımız var. Siz dini tani kemi fondasyonu Marif. Bu Marif Vakfı. E dini fondacionin Marif Vakfımız siç e dini kë fondacionin cili ka për detyrë të hap shkolla turke, të themeloj shkolla turke jashtë shtetit duke nisur që nga muaji shtator ka bërë këtu 20 gjysh shkolla që nisin që nga arsimi parashkollor vazhdon deri në universitet. 20 gjysh shkolla që është i njohur dhe i famshëm këtu. Üniversite yani kreş öncesi okul öncesi eğitimden başlayıp şeye kadar üniversite dahil olacak şekilde bir okul zincirini ünlü bir tani, këtu ne pa pasur si qëllim fitimin dhe fëmijëve shqiptarë do të edukoj të rinjë bashkohorë dhe në dege që ndjen nevojë Shqipëria, do të japë arsim dhe do i përgatis ata për jetën. Këta janë lëvizje shumë të rëndësishme. Kjera më gjithë gitmek sizi, çağdaş ve Arnavutluğun ihtiyaç duyduğu branşlarda gençleri yetiştirecek, eğitim verecek, onları hayata hazırlayacak bir hamle yaptı. Bakın bunlar çok önemli hamleler. Diğer taraftan TİKA biliyorsunuz. TİKA artık Türkiye'nin bir markası, uluslararası markası. Bugüne kadar ana tjetër është TİKA, siç e dini TİKA tashmë është një markë turqisht, një markë ndërkombëtare. Deri më sot ka realizuar afërsisht 400 projekte në të gjithë Shqipërinë. Dhe këta projekte nuk janë vetëm 400 xhami, ashtu siç e tregon disa çështje. Sot TİKA ka realizuar këto 400 projekte në fushën e arsimit, shëndetit dhe turizmit. Sot TİKA po përmirëson ndërtimin dhe përmirësimin e kushteve duke nisur nga qertet e deri tek universitetet, nga shkolla dhe spitalet. Edhe ju e dini se në periudhën e fundit kemi marrë pjesë bashkë në ceremonitë e hapjes së shkollave të renovuara nga TİKA. Yaptığımız son dönemde TİKA tarafından yenilenen tefriş edilen okulların açılışlarına birlikte gittik. Yani turizm. Şimdi bugün TİKA'nın restore etmekte olduğu pek çok tarihi eser var. Arnavutluk genelinde. Ülkenin geneline yayılmış bir şekilde. Pra kam ya ve pra historike të restauruar nga TİKA në të gjithë Shqipërinë. Ja pra njëra prej tyre është xhamia e Tembeu që gjendet në qendër. Nëse ikën në Berat do të shihni xhamin e Mbretit, xhamin e Plumbit, Gjirokastër do të shihni xhamin e Pazarit, kulla e sahatit në Gjirokastër, kulla e sahatit në Kavaj. Tani çdo njëra prej këtyre në fakt është një pasuri historike. Kavaja Saat Kulesi var. Şimdi bunların her biri Arnavutluk için aslında birer tarihi zenginlik. Kjo është trashëgimia yani, jone për bashkë kulturore. Mirë po, kur TİKA i restauron këta dhe i ofron për shërbim shëndërron e qendra jorë në aspekt të turizmit të Shqipërisë. Në qënë se disa sharqe këtu thonë se Turqi ndërton vetëm gjami, le të flasim për gjami e mas gjatë. Si që dini Shqipëria është një shtet i tolerancës, këtu jetojnë bashkërisht tre fe. Në këtë shtet gjendë të popullsia katolike dhe ajo ortodoxe. Shimni, gelerim namazgah camiye. Bugün Tiran'ın meydanında olan, en işlek yerinde olan namazgah camii. Şimdi bu namazgah camii mevzusu. Ya Arnavutluk'ta biliyorsunuz Arnavutluk bir hoşgörü ülkesi değil mi? Üç ayrı din bir arada yaşıyor burada. Değil mi? Bu ülkenin Katolik nüfusu var, Ortodoks nüfusu var.
bu ülkenin Bektaşi nüfusu var, bu ülkenin Müslüman nüfusu var. Şimdi ben buraya geldim, 10 aydır buradayım, Tiran'dayım. Në këtë shtëgjenit popullësi bektashiane, në këtë shtëgjenit dhe popullësia muslimane, ka për një vide që jam këtu, gjendem në Tiran. Në Tiran nuk ka një vend adhurimi ku muslimane që mund të adhurojnë përshkërisht. Ka kisha, ka tergjaj, por nuk ka një xhami dhe në vend adhurimi në të cilin muslimane të mund të hynë dhe të kryjnë adhurimit e tyre me përshpirtshmëri. Toplu halde muslimanların girip huşu içinde ibadet edeceği, ibadete uygun ölçekte bir cami yok. Bu sonuç itibariyle %70'i Müslüman olan bir ülkedeki başkentinde bu bir ihlastır. Nisur nga kërë rezultat në një 70% popullsis se të cilit është musliman në kërqytetin e ti, kjo është nevojnë. Kjo është një nevojnë shëqërorë dhe nëse ju nuk përbaloni përqëmëri shëqërorë në ata shëqëri shfaqë munges qëtësia. Është ka që thjeshtë. Shimdi, Tika'nın yaptığı diğer faaliyetlere bakalım. Tika, Shihni pra veprimtaritë të tjera që ushtron Tika. Tika dhe kryesia e çështjeve fetare të Turqisë, gjysmëhën e Hakuqe, organizata qeveritare të rëndësishme në Turqi, bashkinë vin çdo muaj Ramazanin dhe në festat e Bajramit, në Ramazan dhe në Bajramin e Kurbanit, vin dhe ofrojnë ndihmën e këtyre vëllezërve tan shqiptar. Sahibi olan. Anut kardeşlerimize gelirler, yardımlarını yaparlar. Gıda yardımlarını yaparlar. Ofrojnë ndihmat e tyre në ushqime, dhurojnë paketat e iftarit, përballojnë nevojat e tyre të mishit të kurbanit. Pra, këtu me anë të Tikas dhe institucioneve tjera ofrojnë veprimtaritë që përballojnë nevojat e shoqërisë, që të përballojnë nevojat njerëzore. Dhe diar kurumlarımız üzerinden her anlamda toplumun ihtiyaçlarına cevap verecek, insani ihtiyaçlarına cevap verecek faaliyetleri yürütüyoruz. Mesela çok yakın bir zamanda biliyorsunuz bizim burada bir önemli kuruluşumuz var. Për shembull, në një kohë shumë të afër, siç e dini, ne kemi një institucion shumë të rëndësishëm këtu, Dhoma e Industrisë së Shqipërisë dhe Turqisë. Ne e themeluam këtë dhomë në vitin 2004 dhe këtë themelim i yeni sa vjen e rritet, sa vjen e zhvillohet dhe sa më shumë vjen në një gjendje efektive. Tani, ne në këtë kuadër të kësaj organizate themeluam një komision të grave sipërmarrëse. Tani, ne me anë të këtij komisioni të grave sipërmarrëse dhe me anë të ACSO do të zhvillojmë projekte të përgjegjësisë sociale. Burada sosyal sorumluluk projeleri geliştireceğiz. Ve şu an Tiran Belediye Başkanı ile birlikte görüşmekte olduğumuz Sayın Belia ile çok önemli bir proje var. Tani kemi një projekt të rëndësishëm me kryetarin e Bashkisë së Tiranës me të nderuarin Velia. Çfarë është ky projekt? Do të themelojmë një vend pasari për gratë varfra dhe që kanë të ardhura të ulta në mënyrë që të zotrojnë të ardhura. Kadınların gelir sahibi olabilmeleri için bir sabit, düşük gelirli kadınlar için bir sabit pazar yeri inşa edeceğiz. Dhe këtë do vendosim në një kornizë dhe këtu gratë me të ardhmë të ulta, gratë shqiptare të mund të marrin atë që kanë prodhuar në shtëpitë e tyre, qoftë ushqime apo punime dore, do të vinë në këtë pazar stabil çdo ditë të caktuar dhe do mund të ofrojnë ai konsumatorëve drejt për drejt prodhimet e tyre. Dhe kjo do të mundësojë që ata të kenë të ardhurë. Belirlenen gün belirlenecek olan günlerde bu sabit pazara gelerek doğrudan tüketiciye ürünlerini satabilecekler ve bu onların bir gelir kazanmalarına vesile olacak. Tabii bizim burada Anut Patjetër ndihmat tona ndaj vëllezërve shqiptar, miqve, aliatëve, ortakëve strategjik dhe qeverisë shqiptare nuk janë të kufizuar vetëm me kaq. Pra jo vetëm veprimtaritë tona humanitare, boyuttaki uygulamalarımız. Anadolu'nun en önemli problemlerinden birisi sel felaketi. Njëri prej problemeve më të rëndësishme në Shqipëri janë përmbytjet. Ndodhin çdo vit në veriun dhe jugun e shtetit, pra në zonat e lumit punë dhe të lumit të Vjosës përjetohen probleme serioze të përmbytjes. Aşağıda Vjosa nehrinin bulunduğu havzalarda her yıl ciddi taşkın Për më tepër, në një periudhë të afërt në muajin dhjetor të vitit 2017, si dhe pasi u nisa këtu detyrën në përmbytje që u përjetua në muajin mars në Shkodër, ne ofruam çdo lloj ndihme dhe kontributi që mundem me anë të Tikas. Elimizden gelen her türlü yardımı, katkıyı sağladık Tika aracılığıyla. Hatta son 2018 Mart ayındaki taşkınlarda
Maljesef fundmi në muajin mars të vitit 2018, unë personalisht me një konvoj në të cilin mora pjesë në bashkëpunim me qeverinë e Shqipërisë dhe bashkinë e Shkodrës dërguam 50 tonë ushqim për kafshët, në mënyrë që kafshët atje të vazhdojnë jetën. Dërguam ushqime për 2500 persona me sa më mend në atë përmbytje 600 shtëpi u dëmtuan nga këta përmbytje. 2500 kişilik gıda yardımı götürdük. O sel felaketine maruz kalan 600 ev sanıyorum hasar görmüştü o dönemde. Bunu sağladık. Şimdi tabii bu bunlar palyatif belki yardımlar. Şimdi bu meseleyi kökten çözebilmek için ne mënyrë që ta zim këtë çështje nga themelina e bashkëpunim të afërt me çeverinë duke po analizojmë punimin në lidhje me masat parandaloze që mund të merren në këtë zonë të përmbytjes. Në kuadër të direktivave të ardhur nga presidentin e Prill të shkuar, erdhi në Shqipëri një delegacion teknik. Geçtiğimiz Nisan ayında bir teknik heyetimiz Arnavutluğa geldi ve bir takım incelemelerde bulundular. Şimdi önümüzdeki hafta içerisinde çok yakın bir zamanda bu defa Orman Bakan Yardımcımız tani përsëri ka ardhur në Shqipëri në kryesinë e zëvendës ministrit të pyjeve të nderuar zotit Akif, një delegacion teknik dhe janë duke kryer vizita në terren. Hem kuzeyde hem de güneyde gidip tekrar bu taşkın bölgelerinde, havzalarında incelemelerde bulunacaklar. Kjo ekip është duke vizituar periudhën dhe ju mund të bëjnë studime për historinë e zonat e përmbytjeve dhe shpresoj se në periudhën para nesh të kalojmë në veprim para se të nisë sezoni i rreshtëve dhe do të nisim punimet për zgjidhje të qëndrueshme në mënyrë që të mos përjetohen më këta përmbytje dhe të mos përjetohen më dëmtime. Çalışmalara başlayacağız. Efendim, anlaşılan Türkiye Arnavutluk için gerçekten çok şey yapmış ve yapmaya devam ediyor. Peki bu iki ülkenin arasındaki ilişkileri ne durumda? Siyasi ilişkileri ne durumda? Yani Türkiye sa duket Turqia ka bërë shumë gjëra për Shqipërinë dhe do të vazhdojë të bëjë. Mirpo, si është situata mes dy shteteve? Pra, e dim se Turqia ofron mjaft investime humanitare këtu pa pritur asnjë këmbim. Mirpo në çështjen më të rëndësishme, pra, siç ishte qasja e Shqipërisë ndaj Turqisë në ngjarjen e 15 korrikut, aqë efektive organizata terroriste FETÖ në prishjen e marrëdhënieve dypalëshe. Përveç kësaj, bëhet fjalë për marrëveshjen e bashkëpunimit strategjik që vazhdon për një kohë të gjatë, mirë po deri më sot me sa dim kjo marrëveshje nuk u nënshkrua. Me sa dim së fund gjatë vizitës së ministrit Çavuşoğlu u nënshkrua një pak në lidhje me këtë marrëveshje. Kur mund të do kjo? Besoj se ardha e presidentit këtu është e afër. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arnavutluk'la bizim hem ikili siyasi tani le të themi kështu, marrëdhëniet tona me Shqipërinë përparojnë në një nivel mjaft të mirë, si në nivelin politik, ashtu edhe ekonomik, por edhe tregtar. Gjithsesi, si tregues i kësaj, siç e dini, para dy javësh ministri i jashtëm realizoi një vizitë zyrtare dy ditore në Shqipëri. Nisur nga kjo, falenderojmë qeverinë shqiptare për shkak të mikpritjes që treguan ndaj ministrit tonë dhe delegacionit që erdhi bashkë me të. Ne sajmë kënaqësi për ziyaretin çerçevesinde. Çok hüsnü kabul gördü. Çok iyi karşılandı. Bu açıdan Arnavut hükümetine müteşekkiriz. Gösterdikleri misafirperverlikten dolayı Sayın Bakanımıza ve beraberindeki heyete. Ve çok önemli görüşmeler yaptı. Edhe ministri ün realizoi mjaft takime të rëndësishme me këtu. Pati takime me homologun ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, më pas me kryetarin e parlamentit Gramoz Rruçi, më pas u pranua nga presidenti Ilir Meta, më pas u takua me liderin e opozitës Lulzim Basha dhe takimin e fundit se realizoi me ministrin Edi Rama. Kabul edildi. Ondan sonra ana muhalefet lideri Sayın Lulzim Basha ile de görüştü ve son görüşmesinde Sayın Başbakan Rama ile yaptı. Tüm bu görüşmeler son derece verimli ve son derece iki ülke ilişkilerinin të gjithë këta takime ishin më së produktive dhe ishin të fokusuar kryesisht mbi zgjerimin dhe themelimin me fusha të ndryshme të marrëdhënieve mes dy shteteve. Dhe ashtu siç e theksuat edhe ju, në fakt rezultati më i rëndësishëm kësaj vizite ishte deklarata e përbashkët politike dhe që parashikon të themelimin e Këshillit të Bashkëpunimit në nivel të lartë dhe përgatitja e deklaratës dhe dokumentit të përbashkët. Siyasi ortak açıklamanın belgesinin daha doğrusu yapılmasıydı. Bu belge iki ülkenin dışişleri bakanları tarafından bu ziyaret vesilesiyle basının huzurunda paraflandı.
Bu belge ne anlama geliyor? Yüksek düzeyli işbirliği konseyi. Ky dokumento iniciua nga ministra e jashtëmtë të dy vendeve me rastin e kësaj vizite në pranim të shtypit. Çfarë do të thotë ky dokument? Është një këshill i bashkëpunimit të nivelit të lartë. Kjo do të thotë se në kuadër të këshillit të bashkëpunimit të nivelit të lartë të dy vendeve do të mbajnë takimet të përbashkëta ministrore. Yürütmenin başında olan liderleri tarafından. Bu nedir? Bizim tarafımızda bizim artık biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Kreatet të dy vendeve pra ulhecësit ekzekutivit. Çfarë është kjo? Ne anën tonë ju e dini se tani ekziston një sistem qeverisje presidenciale. Ne kemi presidentin dhe ne kryet e qeverisë këtu është zoti Rama. Kabinetet e ministrave të dy shteteve do të takohen në ulhecin e tyre. Ajo do të jetë e favorshme për diskutimin e plotë të marrëdhënieve të këtyre dy vendeve dhe në këtë mënyrë të marrë nivelin më të lartë të vendimeve në lidhje me marrëdhënien dypalëshe dhe në zbatimin e tyre të shpejtë. Yol açacak, vesile olacak. Tabii diğer taraftan iki ülkenin dışişleri bakanları da, başkanlarında da gana tjetër, në kryesimin e ministrave të jashtëm të dy vendeve do të vazhdojnë të zbatojnë vendimet e marra nga një komision që do të themelohet mes ministrave të jashtëm të dy vendeve për të monitoruar dhe zbatuar vendimet e marra si rezultat i këtyre takimeve ndërqeveritare. Alınan kararlar hayata geçirmeye devam edecek. Bu tabii bu belge ne zaman imzalanacak? Bu belge sizin de belirttiğiniz gibi natyrisht këto dokumente do të shkruhet kur siç e thatë edhe ju në rast të një vizite në Shqipëri të presidentit ton ose në rast të ndonjë vizite zyrtare të zotit Rama në Turqi. Olabilir. Veya Sayın Rama'nın Türkiye'yi bir resmi ziyareti vesilesiyle olabilir. Sonuç itibariyle bu belge si rezultat, këy dokument do të firmosen dhe do të hyjnë në fushi në rast të një vizite zyrtare të presidentit tonë këtu në Shqipëri ose gjatë një vizite zyrtare të zotit Rama në Turqi. Bu belge imzalanacak ve hayata geçecek. Tabii bu belge aynı zamanda natyrisht këtë dokument të një jetën kohë edhe kur qeveria e Shqipërisë erdhi në pushtet në vitin 2013 e shpalli Turqinë si një nga partnerët strategjik. Ishte një shpallje e njëanshme. Sigurisht ne e mirëpritëm këtë gjë. Şimdi bu belge her iki ülkeyi birbirinin stratejik ortağı olarak ilan etmesini sağlayacak hukuki belgedir, siyasi belgedir. Dolayısıyla artık bu belge imzalanıp yürürlüğe girdiği andan itibaren dokument ligjor politik, Türkiye do të mundsoj të dy vendeve të deklaroj një partneritet strategjik. Stratejik ortağı konumuna yükselecektir. 15 Temmuz dediniz. Kështu që në momentin e nënshkrimit të këtij dokumenti dhe në momentin që ky dokument të hyjë në fushë, Turqia do të jetë një partner strategjik i Shqipërisë dhe se Shqipëria do të ngrihet në statin e partnerit strategjik të Turqisë. Belirten hükümetlerden birisi de Arnavutluk hükümetiydi. Aynı zamanda Arnavutluk ana muhalefeti de çok yüksek bir şekilde sesini duyurdu, kınadı Türkiye'deki o hain darbe girişimini. Ama biz şunu da biliyoruz ki biz 15 Temmuz gecesi o şehitleri verirken bizim vatandaşlarımız bu Yusat Pesmet Korrek, po, 15 Korrek, një nga qeveri që dënoj 15 Korrek tentativen të nëzare për grushtetin e Turqi, dhe se në asë një mënyrë nuk e miratoj këtë tentativ, ishte qeveria shqiptare. O gece, Arnavutluğun büyük bir çoğunluğu da, Arnavut kardeşlerimiz de uyumadılar. Gece sabahlara kadar televizyonlarının başında Türkiye'deki gelişmeleri yakından takip ettiler. Në të njëjtën kohë, edhe opozita në Shqipëri e dënoi me zot e lartë tentativën për kryeshtetin e Turqi. Por ne gjithashtu e dimë shumë mirë se natën e 15 korrikut, kur ishim duke dhënë dëshmor, kur bashkëqytetarët tanë plagosishin dhe sakatoshin nga skleverit e sharlatanit e quajtur Fetullah Gülen, shumica e Shqipërisë dhe vëllezërve shqiptar nuk fjetën atë natë. Gjithë natën deri në mëngjes ndoqën nga afër përmes televizionit zhvillime në Turqi. Kjo ishte një fakt, një tregues tjetër konkret i lidhjes njerëzore dhe shpirtërore midis nesh. Gjithashtu e dimë shumë mirë se ata u shqetësuan për momentet e këshia që po kalonte Turqia dhe për të armën e saj. Dhe ne e ndjejmë këtë. Mesazhi që na erdhën në ambasadë, telefonatat e bëra, ne i përjetuam këtu. E dim shumë mirë, i kemi të dhënat. Prandaj në atë aspekt jemi mirë njohës gjithashtu vëllezërve shqiptar, popullit shqiptar për mbështetjen dhe afrimitetin që treguan për atë natë dhe ato kohë të vështira që kaluan. A dëmtoi feto marrëdhëniet midis dy vendeve dhe a vazhdon ta bëjë këtë? Şimdi Malik Bey bakın şöyle ben size anlatayım bu mevzuyu.
Me lejoni ta shpjegoj kështu këtë. Tani kjo organizatë quajtur Feto është një organizatë terroriste. Kush është në krye të kësaj? Është Fethullah Gülen. Bunun başında kim var? Fethullah Gülen var. Bu nedir? Bu kişi nedir? Bu kişi. Cili është ky person? Fethullah Gülen është një şarlatan i cili jeton me halucinacione dhe ka një strukturë shumë të sëmurshme shpirtërore. Në maskën e fesë duke u përpjekur Në maskën e fesë duke u përpjekur të lartësoj veten, dhe ky është një person i cili duke u përpjekur të shpëlojë trurin e njerëzve duke i robotizuar ata, përpiqet të vendosë veten në një mënyrë mesianike. Kendini ululaştırmaya, farklı bir mertebeye taşımaya ve bu taşımaya çalıştığı mertebe üzerinden de insanları beynini yıkayıp, insanları robotlaştırıp adeta bir kendini bir mesiyanik mertebeye sokma gayreti içerisinde olan bir şahıstır. Fakat şunu Arnavut kardeşlerimizin hep aklında tutması gerekir. Fethullahçı terörist örgüt, FETÖ, her zaman Por, iki kjo ana duhet të mbahet me gjithmonë nga vëdhëzërit tanë shqiptar. FETÖ, organizata terroriste Fethullah, është gjithmonë një organizatë që gjithmonë vepron në dy parime kryesore, takie dhe konfidencialitet. Bir sinsilik unsurunu da, sıfatını da beraberinde getiren iki özelliktir. Fethullahçı terör örgütü FETÖ bugün maalesef Arnavutluk'ta da halen yasal görünümlü uzantıları olan bir örgüttür. Peki hangi dallarda? Në cila deg? Bunlar daha çok eğitim. Këta janë kryesisht arsim, shëndetësi, sektorin privat dhe media. Ata janë aktiv në këtë fusha. Nuk kemi dyshime, ne i njohim ata. Por ju e dini, ata këtu kanë shkollat të një nivelit të lartë në Shqipëri, të cilat janë shumë të rëndësishme këtu. Bu alanlarda faaliyet gösteriyorlar. Bunların hiç şüphemiz yok. Bunları biliyoruz. Fakat biliyorsunuz bunların bu da çok önemli bir konumda olan Arnavutluk yaşantısı için okulları var. Şimdi tani vëllezër shqiptar të më dëgjojnë me vëmendje. Okulların hiçbirisi. Asnjë nga këto shkolla nuk janë shkolla turke, asnjë nga këto shkolla nuk kanë lidhje me Turqinë. Sot në asnjë nga këto shkolla nuk ka një flamur turk në derë. Bu okulların hiçbirisinin Türkiye ile bir bağı yoktur. Bugün bu okulların hiçbirisinin kapısında Türk bayrağı yoktur. Bu okulların hiçbirisinin binasında Türkiye ile bağlantılı bir amblem yoktur. Bir bayrak, ulusal sembol yoktur. Ama maalesef bunlar halen kendilerini Türkiye ile bağlantılıymış gibi gösterebilmek için. Por për fat të keq ata për të treguar veten se janë të lidhur me Turqinë, akoma janë duke përdorur emrat e dy personaliteteve historike të shpirtërore të cilat vlerësohen nga Shqipëria dhe Turqia. Bunu yapmaklarındaki kasıt şudur. Qëllimi për të cilin ata veprojnë kështu është marrëdhëniet e vëllezërve dhe familjeve shqiptare i përdorin për shërbimet e tyre tregtare për interesat e tyre meskine. Ata ende e përdorin këtë metodë. Ata sömürmek amacıyla yapmaktadırlar. Hala bu yöntemi kullanmaktadırlar. Ve biz bunu hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. Ne nuk e miratojmë në asnjë mënyrë këtë. Dhe unë e them edhe këtë. Arnavutluk'taki eğitim sistemi bunların kölesi olmamalı. Sistemi arsimon në Shqipëri nuk duhet të jetë sklavi tyre, nuk duhet të jetë sklavi i FETÖ-s. Dhe që kur kam filluar të punoj këtu, ka një gjë që kam thënë, ne lutem të jeni të duruar, ne në përmjet fondacionit ton të arsimi do të sjellim arsim bashkëkohor pa interesa fitimi. A nuk e premtova dhe falë Zotit ne e mbajtëm premtimin ton tani. Söz verdim, değil mi? Ve şimdi biz o sözümüzü tuttuk çok şükür. Bugün Maarif Vakfımız, mülakatımızın başında da belirttiğim gibi, buranın önde gelen bir okullar zincirini... Sot Fondacioni Yüce Maarif, kamar në administrim një zincirin dërmë kresore të shkollave. Ata kanë filluar aktivitetet e tyre tani, shumë mirë. Kjo është këshilla ime. Ju lutem prindërve shqiptar, dërgoni fëmijët tuaj në shkollat e Fondacionit Maarif, të cilat janë bashkohore dhe jo fitim prurëse. Maarif Vakfının okullarına, lütfen,
çocuklarını yazdırsın Arnavutveliler. Burada Marif Vakfımızın kentin en işlek meydanlarından birisi olan Wilson Meydanı'nda Fondazioni Marif gazjoni ti përfaqësuesi në shëshin vitit tani nga shëshet më të populluar të qytetit. Ju lutem prindërit shqiptarë të shkojnë të krijojnë kontakt me zyrën e fondacionit ton Marif. Fondacioni jon ka një faqe interneti dhe për vitin që vjen fëmijët të ndjekin këta shkolla. Çocuklarını bir takip dönem için lütfen Marif Vakfımızın bu etkin ju lutem provoni të njëjtin shkollat e fondacionit Marif që janë efektive dhe në këtë fazë kanë cilësi jashtëzakonisht të lartë, shumë bashkohore dhe shumë të integruara me botën. Marif Vakfımızın okullarında bir tanımaya çalışsınlar. Efendim bir de karşısında FETÖ okullarında, FETÖ tarafından yönetilen okullarda okulunu bitirmiş bir çocuk Türkiye'ye gidip okuma hayaliyle belki bu okulu bitiriyordur. Aslında burada söylemekte fayda var. Bu diplomaların halen Türkiye'de dikkate alınmadığını, tanınmadığını demiyoruz. Evet. Dikkate alınmadığını. Evet, bizim okulundaki politikamız çok net. Çok yani aması fakatı falan olmayan bir siyasetimiz var. Biz bu konuda për këtë çështje kemi një politikë shumë të qartë. Ne ndjekim politikën e tolerancës zero. Kjo do të thotë kështu, kjo nuk vlen vetëm për Shqipërinë. FETÖ për fat të keq ka një rrjet të shkollave në të gjithë botën. Asnjë diplomë këtyre nxënësve, qoftë fillore, qoftë gjimnaz, qoftë universitet, nuk njihet, nuk ka ekuivalens në Turqi. İster ilköğretim olsun, ister lise olsun, ister üniversite olsun. Bu okullardan mezun olan hiçbir öğrenci dhe kur ai person, ai student paraqitet me atë diplomë për të regjistruar në ndonjë gjimnaz apo universitet në Turqi, ne supozojmë se këta fëmijë kanë marrë këtë arsimim. Është kaq e thjeshtë, a ka ndonjë nevojë për ta shpjeguar ndryshe pse? Për shkak se kjo është një shumicë e madhe administratorëve të shkollave të cilat sot janë në mesin e atyre të cilët janë të kërkuar për kryerjen e krimeve terroriste në Turqi. Neden? Çünkü bu okulların yöneticilerinin büyük bir çoğunluğu bugün Türkiye'de terör suçu işlemekten aranan kişiler listesindedir. Askush nuk duhet të pres që ne të pranojmë të diplomuarit e shkollave të drejtuara nga terroristët. Bizim kabul etmemizi kimse beklemesin. Teşekkür ederim.